Zonja dhe zotërinj, ritakojmë bashkë në këtë edicion informativ të orës 14, ku juftoj të ndiqni. Negociata të qelen para samitit të Zagrepit. Me këtë mesazh erdhi në Tiranë komisioneri për zgjerimin Oliver Varhelyi, ndërsa apeloi për vijimin e reformave kyçe. Demokratët denoncojnë rastin e 5 të kryebashkiakëve me të shkuar kriminale. Sot sekretari i përgjithshëm Gazmend Bardhi kërkoi verifikim për kryebashkiakun e Matit, Tagon Mala, i dënuar nga gjykata. Këshilli politik zhvillon sot mbledhjen e parë. Palët caktojnë përfaqësuesit në strukturën që do të autorizojë platformën e punës për procesin e reformës zgjedhore. Zbutet konflikti tregtar SBA-Kin. Dy vendet nënshkruan një ujdi të rëndësishme që synon rritjen e importeve kineze nga Shtetet e Bashkuara dhe përgjysmimin e disa tarifave doganore. Përshëndetje, unë jam Erion Dushje, do të jemi bashkë në këtë edicion informativ. Komisioni do të vijojë punë që procesi i çeljes së negociatave të Shqipërisë të kryhet para samitit të Zagrebit në maj të këtij viti. Ishte kjo deklarata e komisionerit për zgjerimin Oliver Varhelyi në Tiranë gjatë konferencës për mediat me kryeministrin Edi Rama. Ky i fundit ka deklaruar se Shqipëria po vijon me reformat njësoj siç do të bënte edhe nëse do të ishin çelur negociatat, pasi kjo është e vetmja rrugë për vendin tonë. Shqipëria është gati për të çelur negociatat. Të mesazh përcolli në Tiranë eurokomisioneri i ri për zgjerimin Oliver Varhelyi, duke treguar se raporti i Komisionit Evropian qëndron ende në fuqi. Zyrtari i lartë i BE-s në krah të kryeministrit Edi Rama foli për mundësinë që Shqipëria të mos presë samitin e Zagrepit për të marrë një përgjigje për negociatat. Ne vazhdojmë të konsiderojmë Shqipërinë gati për negociatat. Komisioni do të punojë në tre drejtime. E para do të bëhet këtë muaj për metodologjinë e negociatave. E dyta, ne do të punojmë fort që kjo të bëhet e tillë përpara samitit të Zagrebit. E treta është samiti i Zagrebit, ku shpresojmë që do të flasim për zhvillimin ekonomik për Ballkanin Perëndimor. Kam qenë në Francë dhe në Holandë, kam biseduar rreth shqetësimeve të tyre, kam marrë sinjale pozitive. Megjithatë, Varhelyi thotë se ka ende punë për t'u bërë përpara, duke u ndalur gjerësisht e reformat. Për këto të fundit, kryeministri Rama foli për një aksion kundër njerëzve të drejtësisë që bëjnë pazar me ligjin. Ekspertizën ndërkombëtare për të hapur një ofensivë shëmbullore kundër krimit të organizuar dhe eksponentëve të krimit të organizuar, si dhe kundër atyre gjykatësve dhe prokurorëve që si në rastin e faret freskët për para dy ditësh, i përkasin organizatës qatkapësh. Një thirrje Varhelyi e pati edhe për klasën politike. Duhet ta bëjmë së bashku, unë do të flasë edhe me opozitën që këtë ta bëjmë sukses. Udhëtimi i parë i komisionerit të ri për zgjerimin në vendet që presin nisjen e bisedimeve për antarësim në Bashkimin Evropian u shoqërua dhe me vlerësim performance. Në Twitter, Oliver Varhelyi e përgëzoi Shqipërinë për reformat në drejtësi, posaçërisht vettingun e gjyqtarëve dhe prokurorëve. Përkushtimi dhe vendosmërinë e Komisionit Evropian e shpërblen me 28 milion euro, nëse dhe Komisioni i jashtëm në Parlamentin Evropian do t'jap dritën jeshile. Komisioneri për zgjerim bëri thirrje për vijim të reformave dhe rezultate konkrete, por çfarë bie në sy është se Maqedonia e Veriut vijon të jetë para nesh në rrugtimin tonë të njëkohshëm për marrjen e negociatave të antarësimit. Oliver Varhelyi propozoi shpërblim prej 50 milionë eurosh për atë që e cilësoi progres domethënës për reformat e vështira, duke inkurajuar vazhdimin e tyre. Ndërkohë mblidhet sot pasdite Këshilli Politik, organi i dakordsuar në marrëveshjen mes majorancës dhe opozitës që do të autorizojë platformën e punës për procesin e reformës zgjedhore. Opozita do të përfaqësohet nga antari i kryesisë së Partisë Demokratike Oerd Bylykbashi, nënkryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim Petrit Vasili, kreu republikan Fatmir Mediu, ai i Partisë për Bashkimin e të Drejtave të Njeriut Vançel Dule dhe Mesila Doda nga Partia për Drejtësi, Integrim dhe Unitet. Parlamenti do të përfaqësohet me dy bashkëkryetare të reformës zgjedhore, Damian Gjiknuri dhe Rudina Hajdari. Socialistët ndërkohë përfaqësohen me Ervin Bushatin, Grupi Demokrat me Myslimu Rizin dhe Grupi i Pavarur me Nimet Musajin. Reagimi i parë i presidentit të Republikës Ilir Meta mbi marrëveshjen politike të arritur në Tiranë mbi reformën zgjedhore erdhi nga Kosova. Ai e quajti fillimin e një reflektimi të thellë, por suksesi i kësaj marrëveshje sipas Metës varet nëse ndërkombëtarët do të jenë të pansh. Presoj që të gjithë të kenë kuptuar se Shqipëria nuk ka nevojë më për vite të humbura. Dhe në këtë drejtim, shpresoj që dhe një marrëveshje arritur sot për çështjen e reformës zgjedhore të jetë thjesht fillimi
një reflektimi të thellë dhe një vendosje si dialogu strukturor të qëndrueshëm për çështjet e interesit të përbashkët që ndihmojnë integrimin evropian të Shqipërisë, por pra, ka i dakordim për të përmbyllur këtë proces deri në 15 mars me konsensus. Unë besoj që po, me pak fjalë mund të them që nëse partnerët tanë ndërkombëtar qëndrojnë të paanshëm dhe njëkohësisht të angazhuar në shërbim të vlerave europiane dhe euroatlantike, marrëveshjet Shqipëria janë gjithmonë shumë të lehta për tu arritur. Kemi një marrëveshje politike mbi reformën zgjedhore të arritur mes palëve, por që Rama dhe Basha nuk biseduan direkt me njëri tjetrin, por përmes njerëzve të tyre më të besuar. Damian Gjiknuri dhe Oert Bylykbashit, dy negociatorët treguan për A2 si u arrit pakti dhe çfarë synonaj. Ulje përfaqësuesve të PD-së e LSI-së në tryezën e zgjedhores jashtë parlamentare ka një qëllim të qartë, zgjedhje të parakoshme, por për socialistin Damian Gjiknuri ky mbetet ekskluziviteti Ramës nëse do t'i ftojë ose jo shqiptarët më herët në kutitë e votimit. Por zgjedhjet janë parashikuar për vitin 2021, por siç ka thënë kryeministri, vetëm majoranca mund vendos kur është momenti i voliçëm për të çuar vendin në zgjedhje parakoshme nëse do të ketë. Kjo tryezë dhe ky proces nuk ka për qëllim përcaktimin se kur do bëhen zgjedhjet. Realizimin e reformës zgjedhore që e kërkojnë të gjithë, kërkojnë shqiptarët, kërkojnë bashkimin evropian të tjerë, e shtetet e bashkuara, do bëjnë një gjë të mundur. Heqë reformën zgjedhore si justifikimin e Edi Ramës për të mos bërë zgjedhje të parakoshme. Së dyti, mbyllja e reformës të hap rrugën për atë që thotë Bundestagu për fazën e dytë, testimin e saj, testimi bëhet vetëm zgjedhje. Por pse pikërisht tani kjo marrëveshje? Socialistët demokrat bëhen bashkë për të mohuar se zhvillimet politike lidhen me ato të drejtësisë, si ngritja e SPAK apo rënja e akuzave penale ndaj Lulzim Bashës. Këto janë tentativa për të krahasuar ca vjerë në xham për të gjithë njerëzve që janë të shqetësuar pse ka një kompromis për reformë zgjedhore. Sepse të pretendosh që të lidhësh dy gjëra që nuk kanë lidhje me njëra tjetrën, reformën zgjedhore me reformën në drejtësi, ku SPAK-u është i vetmi ligj që opozita ka mbështetur. Që s'ka lidhje fare. Që çdo gjë tjetër është thash është pjesë e gjithmonë historia për të bërë më besueshme dhe më grandioze, më e bukur, i hidhen ato që mund të quhen koincidenca. Gjiknuri e Bylykbashi janë të vetëdijshëm se duhen edhe votat e Rudina Ajdarit, e cila në këmbim kërkon ndryshimin e sistemit zgjedhor. Nga dy CNN i dërgojnë asaj një mesazh. Nuk jemi iniciator për ndryshimin e sistemit. Megjithatë, nëse ka një dakordsi nga të gjithë aktorët dhe shikohet që ka një kërkesë, qoftë nga opozita jashtë parlamentare apo parlamentare, është një gjë që ne do ta shikojmë, pasi dhe ne mund kemi propozimet tona për sistemin. Dokumenti është i paprekshëm në vetvete. Ai dokument ka marrë mbështetjen e forcave politike. Dhe vendimi për të përjashtuar apo jo është problemi kujdo. Ajo që ka rëndësi është dele qartë në dokument. Ka dy palë. Ne, opozita dhe shumica në parlament. Kush do tjetër duhet të gjejë rrugën e vet në gjithë të. Roli ndërkombëtarëve në arritjen e kësaj marrëveshjeje i ndan. Sipas opozitës ishte presioni i tyre që uli majorancën, ndërsa socialistët thonë se lehtësuan komunikimin, por nuk janë tutor të marrëveshjes. Demokratët denoncuan rastin e 5 të kryebashkiakëve me të shkuar kriminale. Sekretari i përgjithshëm Gazmend Bardhi kërkoi verifikim për kryebashkiakun e Matit, Agron Malaj, i dënuar sipas tij me vendim gjyqësor të formës së prerë për armbajtje pa leje që e detyron të largohet nga detyra. Agron Malaj rezulton se ndodhet në kushtet e ndalimit për të kandiduar në një funksion publik. Ai është i dënuar me vendim gjyqësor të formës prerë për armbajtje pa leje dhe sipas ligjit për dekriminalizimin i ndalohet kandidimi për jetë në një funksion publik. Ky është rasti i 5 pas atij të Shkodrës, Vorës, Vau të Dejës dhe Mallakastrës që konfirmon se Edi Rama ka ardhur në pushtet falëmbështetjes së krimit dhe ndan pushtet me krimin. Partia Demokratike i kërkon Prokurorisë së Përgjithshme dhe më pas Komisionit Qendror të Zgjedhjeve të veprojë pa asnjë vonesë me administrimin zyrtar të vendimit të gjykatës së Matit dhe përheqjen e menjëhershme të mandatit për kryetarin e Bashkisë së Matit Agron Malaj.
Mbi 100 fëmijë paraqiten gjatë 24 orëve në urgjencën e pediatrisë së Spitalit Rajonal të Elbasanit. Mjekët apelojnë për kujdes të shtuar ndaj shqetësimeve që mund të hasen tek fëmijët gjatë kësaj periudhe. Dy javë të para të janarit kanë shënuar një rritje të numrit të fëmijëve që paraqiten në urgjencën e pediatrisë në Spitalin Rajonal të Elbasanit. Temperaturë e lartë, dhimbje koke, dhimbje barku dhe të vjella janë simptomat më të shpeshta që hasen tek fëmijët që kërkojnë ndihmën mjekësore. Pavarësisht rritjes së fluksit të vizitave, situata sipas mjekëve specialist është në kufitë normale krahasuar kjo me të njëjtën periudhë të viteve të kaluara. Ata apelojnë për kujdes të shtuar tek fëmijët, duke i orientuar që ndihma e parë për raste jo të rënda të kërkohet tek mjeku i familjes. Zakonisht numri i paraqitjeve shkon rreth 100 paraqitje në 24 orë, përveç fundjavave, ku vjet re një shtim i lehtë i paraqitjeve. Zakonisht paraqiten fëmijë me temperaturë të lartë, me kollë, me rruf, me dhimbje gryke, me dhimbje veshi, por njëkohësisht vjen re dhe rastet me bark dhe me dhjella. I këshillojmë prindit që të menaxhojnë mirë temperaturën e fëmijëve tyre dhe të paraqiten fillimisht te mjeku i familjes. Dhe nëse mjeku i familjes e shef të domosdoshmëri që ta shojë një mjek specialist, të paraqiten te specialisti pediatër. Fatmirësisht deri më tani në pediatrinë e Elbasanit nuk u shënuar asnjë rast me meningit. Për sa i përket rasteve me meningit, në spitalin ton nuk kemi asnjë rast të paraqitur në këtë periudhë. Vion ngërgje politik në Kosovë. Kreu i Lidhjes Demokratike të Kosovës Isa Mustafa refuzoi ofertën e fundit të vetëvendosjes dhe këmbgul të kërkesa për 5 ministri, për kreun e parlamentit dhe për të qëndruar zotimit për presidentin. Mustafa tha se me vetëvendosjen do të zhvilloj edhe një tjetër takim, që si pas ti do tjeti fundit me Albin Kurtin për arritje nëse jo të një marveshje. Nuk kemi hyta vlerësojmë atë çfarë na ka shkruar lëvizja vetëvendosje, sepse do të thotë ne, në qoftë se trajtojmë në organet tona, do trajtojmë vetëm parimet mbi të cilat ne vazhdojmë të bëjmë biseda me lëvizjen vetëvendosje. Në asnjë rast ne si LDK nuk kemi kërkuar shtim të ministrive, s'kemi kërkuar ndryshim të ministrive, s'kemi kërkuar këmbim të ministrive, por kemi kërkuar marrëveshje të partneritetit, prandaj si tillë ne nuk e trajtojmë, nuk e diskutojmë dhe nuk e shtjellojmë, themi, një pozicionim të tillë të lëvizjes vetëvendosje, por i trajtojmë qëndrimet tona, se ambetet LDK dhe matutje pranë qëndrimit që ta ketë kryet parlamentarin, ta ketë zotimin për presidentit e vendit dhe të ketë 5 ministri, ose nuk mbetet. Një muaj pasi votoi për nisjen e procesit të shkarkimit të Donald Trump, dhoma e përfaqësuesve i dorëzoi Senati dy akuzat kundër presidentit. Procedura jap rrugën nisjes së procesit të tretë gjyqësor kundër një presidenti në historinë amerikane. Dhoma e përfaqësuesve e kryesuar nga demokratët në SBA dërgoi në Senat dy akuzat zyrtare kundër presidentit amerikan Donald Trump, duke i hapur rrugën procesit të tretë gjyqësor në historinë amerikane për shkarkimin e një presidenti. Ligjvënësit votuan pothuajse tërësisht sipas përkatësisë partiake, me 228 vota pro dhe 193 kundër, për t'i ngarkuar Senatit të kontrolluar nga Republikanët detyrën për të gjykuar Trump mbi akuzat e abuzimit me pushtetin dhe pengim të Kongresit. We will make history. Sot ne do të bëjmë historinë kur menaxherët e impeachment do të dorëzojnë akuzat kundër presidentit të Shteteve të Bashkuara. Dhoma e përfaqësuesve i miratoi akuzat muajin e kaluar, por kryetaria Nancy Pelosi priti 4 javë për të dërguar ato në Senat, në përpjekjen për të bindur udhëheqësit republikan të Senatit që të lejonin dëshmitar të flisnin në gjyq. Kjo çështje mbetet pas zgjidhje. Kreu i shumicës republikane në Senat Mitch McConnell i ka rezistuar ides për thirrjen e dëshmitarve dhe ka thënë se vendimi do të merret më pas gjatë gjyqit. Procesi për shkarkimin e presidentit Trump mund të jetë një prej shkeljeve më të rënda të kushtetutës. Ai zhbën vendimin e popullit në zgjedhjet e përgjithshme dhe thënon unitetin kombëtar. Pelosi emëroi të mërkurën ekipin e ligjvënësve që do të luajnë rolin e prokurorëve në gjyqin që zhvillohet në Senat,
Ekipi kryesohet nga kreu i Komisionit të zbulimit Adam Schiff dhe ai i Komisionit Juridik Gerald Nedler. Procesi gjyqësor drejtohet nga kryetari i gjykatës së lartë, ndërsa senatorët janë në rolin e antarëve të juris, që kanë në dorë të shpallin presidentin të fajshëm ose jo, për akuzat e ngritura nga dhoma e përfaqësuesve. Të gjitha përpjekjet tona në Ukrainë kishin të bënin me zgjedhjet e 2020-s dhe garantimin e një mandati të ri për presidentin Trump. Kështu tha në një intervistë për CNN Lev Parnas, biznesmeni nga Ish-Bashkimi Sovjetik, i cili bashkëpunoi me avokatin personal të Donald Trump për të shtyrë Ukrainën të jetonte për Joe Biden. Ndjekim një pjesë të deklaratës së tij për Anderson Cooper. Gjithçka u bë ekskluzivisht për të, por unë mendoja se ishte lideri ynë, shefi, presidenti. Gjithçka lidhej me zgjedhjet e 2020-s për t'i garantuar 4 vite të tjera. Ishte këndvështrimi juaj se gjithçka lidhej me zgjedhjet e vitit 2020? Jo, kështu e shihnin të gjithë. Do më thënë se për të ishte shumë e rëndësishme të qëndronte për 4 vite të tjera në pushtet. Nuk ishte asnjë arsye tjetër. Në ndodhi paralele, Shtetet e Bashkuara dhe Kina bëjnë një hap të rëndësishëm drejt zbutjes së konfliktit tregtar që ka tronditur ekonominë globale. Dy vendet nënshkruan një ujdi që synon në rritjen e importeve kineze nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe përgjysmimin e disa tarifave doganore. Shtetet e Bashkuara dhe Kina nënshkruan një marrëveshje që synon zbutjen e konfliktit 18 mujor tregtar mes dy ekonomive më të mëdha të botës. Ajo që Pekini dhe Washingtoni e kanë cilësuar si një ujdi të fazës së parë, synon heqjen e disa tarifave dhe nxitjen e blerjes së produkteve dhe shërbimeve amerikane nga Kina. Boshti i marrëveshjes është zotimi i Pekinit për të blerë të paktën 200 miliard dollar produkte të tjera bujqësore amerikane përtej nivelit të 2017-s gjatë dy viteve të ardhshme. Gjatë një fjalimi në Washington, presidenti Donald Trump tha se ujdia do të kishte efekt transformues për ekonominë amerikane, ndërsa marrëdhëniet me Pekinin i cilësoi si më të mira se kur. Është një ditë e madhe për Shtetet e Bashkuara dhe për Kinën. Askush nuk do ta kishte menduar se do të vinte kjo ditë. Ne kemi një marrëdhënie të shkëlqyer, nuk mund të ishte më mirë se tani. Edhe zëvendës kryeministri kinez Liu He tha se marrëveshja do të sillte përfitime të ndërsjellta dhe do të përmirësonte marrëdhëniet mes dy vendeve. Përpos rritjes e importeve nga Shtetet e Bashkuara, Kina merr përsipër të forcojë rregullat e pronës intelektuale. Në këmbim, Washingtoni është dakordsuar të përgjysmojë disa prej tarifave të reja që vendosin ndaj produkteve kineze. E megjithatë, shumica e taksave kufitare do të vazhdojë të jetë në fuqi, diçka kjo që ka nxitur grupet e bizneseve të kërkojnë bisedime të tjera. Pas derbit të 14 dhjetorit të kaluar, Arena Kombëtare do të presë edhe një tjetër super sfidë të kampionatit. Klubi i Kuksit arriti akordin me Federatën e Futbollit që dueli direkt për titull me Partizanin të luhet në impiantin më modern në vend. Ndeshja është përcaktuar të zhvillohet të dielën më datën 26 janar. Përballja ndërmjet Kuksit dhe Partizanit do të jetë e vlefshme për javën e 19 të kategorisë superiore. Detajet e biletave apo ndarja e tribunave ende nuk është përcaktuar, por duke vlerësuar kapacitetin prej më shumë se 21.000 vendesh, edhe pse janë skuadër pritëse, verilindorët mund të kenë më pak tifozë të kuqt. Një rrezik që te Kuksi janë të gatshëm t'ia ndërmarrin për kushte më komode loje dhe për të shtuar spektaklin sfidës. Juventusi dhe Milan kualifikohen në çerekfinalet e Kupës së Italisë, edhe pse pa Cristiano Ronaldo, mbardhëzinjt fituan 4-0 përballë Udinezes me Dybala dhe Higuain, që ishin protagonistët e mbrëmjes. Fitore Binse me 3-0 edhe ajo e Miladin përballë Spalit të Ertrit Berishës. Manchester United ndërkohë kualifikua mes 16 më të mirave të FA Cup pas suksesit minimal përballë Wolverhampton. Sfida e kthimit u vendos nga goli Juan Matas. Në ndeshjen tjetër të mbrëmjes u kualifikua edhe Cardiffi. Kylian Mbappe nuk tregoi mëshirë as përballë së kaluar. Sylli francez i Paris Saint-Germain shënoi dy herë në fitoren 4-1 që skuadra e tij regjistroi në fushën e Monaco. Me këtë triumf, parizienët e rrisin me 8 pikë distancën nga ndjekësit dhe hipotekojnë titullin kampion. Kaq për këtë edicion informativ, por para se të ndajemi, ju sjell edhe një herë në vëmendje titujt kryesor. Nisja e bisedimeve të filloi para samitit të Zagrebit. Me këtë mesazh erdhi në Tiranë komisioneri për zgjerimin Oliver Varhelin, ndërsa apeloi për vijimin e reformave kyçe.
Demokratët denoncojnë rastin e 5 të kryebashkiakëve me të shkuar kriminale. Sot, sekretari i përgjithshëm Gazmend Bardhi kërkoi verifikim për kryebashkiakun e Matit, Agron Mala, i dënuar nga gjykata. Këshilli politik zhvillon sot mbledhjen e parë. Palët caktojnë përfaqësuesit në strukturën që do të autorizoj platformën e punës për procesin e reformës zgjedhore. Zbutet konflikti tregtar SBA-Kin. Dy vendet nënshkruan një ujdit të rëndësishme që synon në rritjen e importeve kineze nga Shtetet e Bashkuara dhe përgjysmimin e disa tarifave doganore. Tu ndajemi edhe bashkë. Faleminderit për vëmendjen dhe mirupafshim.